Problemi I evadimit të mbetjeve urbane të Durrësit, që është ndruar në një shqetësim për banorët jo vetëm të qytetit, por edhe njësive administrative rreth një viti më parë, mbetet I hapur. Së fundmi, janë krijuar jo pak vështirësi në largimin e mbeturinave në çdo lagje, duke bërë që gjatë gjithë ditës vend depozitime të qëndrojnë të tej mbushur. Ndërsa vetëm një ditë më parë kanë qenë banorët e zonës së Ish-Konetës që kanë denoncuar djegjen e këtyre mbetjeve gjatë natës nga punonjësit e bashkisë. Po na helmojnë, shkruanin ata krahas fotove dhe videos ilustruese. Era e rëndë është shqetësimi më I pakët për banorët që bashkëtojnë jo vetëm me praninë e mbetjeve, por edhe djegjen e tyre duke rrezikuar seriozisht shëndetin. Më shqetësuese gjendja paraqitet në njësitë administrative, një problematikë që ka gjetur pasqyrim në të gjitha kronikat informuese të televizionit Adrianet. Bashkia dhe qarku po ndërmarrin hapa ligjor që do t'japin mundësinë një vlerësimi lidhur me aspektin financiar për të mundësuar një zgjidhje përfundimtare dhe të përballueshme nga autoriteti vendor. Do të deklaronte në qershor të një viti më parë kryetaria në detyrë e autoritetit vendor Emiriana Sako, duke siguruar taksa paguesit se brenda 6 mujorit do t'i hapi rrugë problemit të krijuar. Atëherë ne kemi marrë një zgjidhje të përkohshme nga qeveria shqiptare për evadimin e mbetjeve nga Durrësi, duke qenë se Porto Romano është mbyllur dhe kemi një projekt shumë ambicioz aty për të kthyer në park. Bashkia Durrës dhe qarku Durrës do ndërmarrin hapat ligjor për hartimin e planeve të studimeve të fizibilitetit në mënyrë që këto planet na japin rezultatet finale se çfarë do ndodhë me mbetjet e Durrësit. Plani konsiston në studimin e gjendjes aktuale dhe vlerësimin e një aspekti financiar, që do të thotë do të kemi një landfill të ri në Durrës apo do të ndërmarrim një iniciativë për t'i dorëzuar në sharr. Këto do të jenë konkluzioni këtyre studimeve, mbas këtyre pastaj ne do kërkojmë sërish fondin qeverisë shqiptare, pasi bashkia nuk ka mundësi që gjithsesi edhe një plan edhe një landfill të vetin ta konceptoj komplet me fondet e saj, po do të kemi një bashkëpunim. Besoj do t'ja lëm pak muajve në vijim zgjidhjen final. Besoj se brenda 6 muajorit të këtij viti do të kemi një konkluzion. Ne do vijojmë me dëgjesat përkatëse në mënyrë që çdo proces të jetë transparent dhe qytetarët ta dinë gjithë se çfarë do bëhet dhe ku do shkojnë taksat e tyre. Kur kanë kaluar jo 6 muaj, por një vit nga kjo deklaratë, situata duket se nuk ka marrë zgjidhje. Mbyllja e landfillit në Porto Romano ka krijuar një ngërç institucional për evadimin e mbetjeve urbane të Durrësit. Që në nisje, bashkia ka shpallur pafuqinë financiare për t'i dërguar këto mbetje në sharr, duke shndruar qytetin në një vatër infeksioni. Kërkimet për një vend grumbullim në një nga njësitë administrative në një jurisdiksionin e institucionit të qeverisjes vendore, Sukdha Pomanës, rezultuan të pasuksesshme pasi hasën në kundërshtinë e banorëve të këtyre zonave. Ndërsa Këshilli Bashkiak shpalli asokoj gjendjen e emergjencës mjedisore. Ndërkohë, Bashkia Durrës ka hapur në datën 6 maj një tender për studimin e fizibilitetit për menaxhimin e mbetjeve në territorin e saj, afati përfundimtar I të cilit është përcaktuar 21 maj. Vlera e studimit ka fshifrën 4.085.000 lek pa TVSH. Në këto kushte, çdo kush mund të llogarisë edhe për sa kohë do të na shoqërojë kjo problematik, e cila lidhet drejt për drejt me ndotjen mjedisore, por edhe shëndetin e banorëve të Durrësit. Prania e mbeturinave në qytet duket se do të vijojë. Një augur I keq në këtë prag sezoni turistik.